nga mua dhe qëndroni këtu. Ramadan Rekën e kemi këtu, Ganimetën, kemi edhe Rexhepin, po ka edhe shumë të tjerë, po ka edhe dy faqe zyrtare që na ndjekur, aty pikë të Akademia Shqiptare dhe aty yjet. Ta lexoj një poezi dhe pas asaj poezie prapë do rikthehemi këtu. Unë ke pas me lexu, ke thonë, po se dia e ki aty. Poezin tënde? Po. Nuk e kam, Dan, nuk e kam. Atëherë deshka me ta çu. Atëherë pra, më dërgo në Viber, mund të dërgosh në Viber? A mund të dërgosh në Viber? Dani, më dëgjon? Nuk dëgjohet, Dani, nuk e di pse. Po, ta dërgoj që ta i vetëm ti Në Viber. Atë në çka derisa ta vazhdoj. Shkoj pa tek një poezi pra që ka ardhur. Hapa sytë sot rastësisht. Gjeta ca mesazhe që kisha harruar t'i fshije. Ishin mesazhet e komunikimit tonë. Që në fillim, pothuajse për një moment, u bëra gati t'i fshije. Dhe ato pa lexuar fare. Por, e që më prengoi malli dhe mungesa jote që kishte pushtuar qenien time kohët e fundit. Zot, si s'po më dilte ky shpirt nga vendi dhe sikleti. Sa i pafajshëm ishte e komunikim që sa të thjeshta dhe shoqërore fjalët ishin. E herë qeshja me zë të lartë dhe më pushtonte një uragan dhimbje shpirtërore. Aq më kishte marrë malli për ato korat të cilat si pa të kuptuara më kishin mbërthyer në krahët e tyre. Por momentin harrova që nuk flisnin. Më dukej se herën e parë kur shkëmbyen ato batutat gazmore të cilat vazhduan për kohë me radhë. Ishin ca detaje që nuk i kisha vënë re atëherë, fjalë të goditura dhe shumë të bukura. E, ato shkronjat që u lagën nga lotët, mi sikur më shkonin në mëshirë e mallkonin veten që më dolën për arsye. E ndjeva zemrën time të thyeshëm dhe ato pjesë që ishin mbetur ishin shumë dhimbshme t'i dëgjoja një gjë të tillë shumë torturuese. Zot, pa kuptuar Unë të gjethësova që akoma të doja. Ndjeja kaq shumë mall, ndjeja shumë më shumë se që mendoja. Për një moment kapa telefonin, formova numrin tënd. Doja të flisja, të dëgjoja dhe vetëm zërin tuaj. Kur një moment më kujtua t'i përkisje tjetër realiteti, duhet t'jetoja edhe unë timin. Ishte një ndjenjë që as vetë s'e kuptoja. Veç rritej dhe rritej. S'më linte as të qaja, as të qeshja. Vetëm kisha fiksuar sytë në një vend dhe nuk flisja dot. E çuditshme. E se e çuditshme. Aq shumë u zhgënjeva. Por inat të mbaja. Aq shumë vuajta, por dot nuk të urrej, s'e urreja dot. Çfarë mund të jetë kjo? Jeta. Jeta ku unë përjetova vetëm të hidhurat dhe asgjë më tepër. Ah, sikur të mundja t'i mbyllja sytë e të mos i hapja kurrë më. Sikur të mundja t'i mbyllja sytë dhe mos i hapja kurrë më. Pra kjo ishte poezia që interpretova për juve dhe besoj që ju do ketë pëlqyer kjo poezi që mora tekstin dhe instrumentalin. Ashtu që ju përshëndes të gjithëve, atyre që e kanë pasion poezinë dhe e duan poezinë. Të lumtë vlla Goni për këtë poezi të mirë, por edhe domethënë interpretimi është fenomenal. Vërtet? Kështu të kisha ditë unë t'i tham se kur të isha knaq krejt po unë i tham Ti edhe me bukur i thua, ti edhe me bukur i thua. Kështu që poezinë ta dërgova në Viber atje. Po tani e marr poezinë do e kam parasysh, Viktor Prenaj një moderator i mrekullueshëm nga Radio Klina, një radio e re, por me fill shqiptare, që vërtet kumbon bukur dhe mëton bukur. Andaj mirë se erdhe i themi edhe Viktor Prenajt, një moderator që pretendon Vërtet t'i kap majat e sukseseve, kurse Agim Sejdiut i them koleg.